You got any help, Bob? What's up with Brooke Dogs? Yeah, I'm getting a video on door. Yeah, abonnee, bro. Abonnee. Desa ti shkatrojë. Po je to. Le. Sa je në çabuar. E shumë rom pra më. Ma pa mbi. Arro. Papa, eu não acabei de pular lá aqui, mas eu vou parar com a